Betimi për drejtësi ju sjell hulumtimin mbi integritetin e kontestuar të procesit për zgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit. Si po zhvillohet ky proces? Pse kontestuat integriteti i procesit për zgjedhjen e kryeprokurorit nga koalicioni organizatave të shoqërisë civile? Pse sipas këtij koalicioni, paneli vlerësues ka mbi vlerësuar kandidatët e preferuar? Pse asnjë prej kandidatëve, sipas performancës së dëshmuar në këtë konkurs, nuk i ka përmbushur kërkesat për pozitën e kryeprokurorit të shtetit? Pse sipas koalicionit, Këshilli Prokurorial duhet të anuloj procesin e zgjedhjes së kryeprokurorit? Pse Këshilli Prokurorial vlerëson se këto kritika janë tendencioze? Betimi për drejtësi transmetohet çdo të shtunë prej orës 20:10 në KTV, TV Arta dhe Betimi për drejtësi.